termocentrale me gaz natyror, futet tek energjia rinovueshme? Jo, jo, absolutisht. Jo. Është fosile. Dhe gazi është një lëndë fosile dhe nuk ka se si tjetë energjia rinovueshme. Por mund të ishte një zgjidhje disi më e zbutur, faktikisht, sepse termocentrali i Vlorës, i cili s'ka punuar për asnjë ditë, por faktikisht duhet të thënë, mund të kishte pas disa zgjidhje tjera. Unë personalisht kam dhënë edhe zgjidhje më të ndryshme përpara kësaj krize, që është në fakt një teknologji tjetër që përdoret po nëpërmjet diellit, është CSP, Concentrated Solar Power, pa që ti grumbullon dritën, aty në atë nxehtësi shkrin një lëndë e cila mund të ishte një lëndë e cila nëpërmjet ujit prodhon avullin dhe nëpërmjet turbinës, atëherë sepse kripa ishte kripa, sepse ndoshta për të mos e bërë shumë teknike, nëpërmjet kripës ti e shkrin, atë kripë ajo krijon avujt dhe ti avujt nëpërmjet ujit, atëherë vendos turbinën punë e cila fillon dhe prodhon energji elektrike. Kjo është një zgjidhje që e kam dhënë këtu në 2000 ndoshta në 2019-ën, nuk u pa ndoshta me interes ose nuk kanë bet ashtu në për ide. Dhe ne sot kemi mundësinë se kemi kriporen shumë afër në sigurisht ajo mund të ishte një zgjidhje adekuate për atë termocentral, për ta kthyer se në fakt është dhe një aset i cili rikot merr edhe para nga taksat tona për ta konservuar etj. Për ta thënë një gjë për këtë pjesën e anijeve, duhet parë më shumë kujdes, ndoshta jo për ta vendosur në punë direkte, po të jetë edhe një si lloj backup-i që nëse në rast se ne do të kemi nevojë, pra energjia do të jetë shumë e pa mundur ta sigurosh, atëherë mund të jetë një lloj zgjidhje, por nuk duhet parë si zgjidhje imediate e oportune. Do shihja më shumë të vendosim ca panele në ujë, floating solar, që është teknologji e re, se sa anije nafte. Po, për shembull, ja, kjo është pikë pyetja. Pse për qeverinë shqiptare dhe besoj, domethënë, duhet ketë ndonjë problem këtu, që publiku mbase nuk e ka shumë të qartë, këto projekte që shkojnë drejt energjisë që prodhohet nga lëndë fosile, gjithmonë fitojnë kundrejt këtyre me energji të rinovueshme. Pse kanë dështuar të gjitha projektet e energjisë rinovueshme, fut këtu fotovoltaiket apo prodhimin me energjinë e erës? Pse tani duhet të zgjedhim një të tillë që prodhon energji elektrike me karburant, me dëdysh në Mosgaboj, zoti Ferruni, dhe jo një variant fotovoltaik, anije lundruese me panele fotovoltaike? Janë më të shtrenjta këto të fundit? Kanë më shumë kosto? Ndoshta po, për shumë vite përpara po. Domthonë se ka ardhur tani jo. Tani sot janë kosto përfitimi shumë më i mirë. Energjia pa ka treguar që kosto e prodhimit të energjisë nga, po themi nga fotovoltaikët, nëse marrin për një periudhë caktuar, ne mund të kemi një kosto rreth 20 euro megavati. Kosto e prodhimit të energjisë. Nëse po flisim, mendo, me naftë na kushton të 200 euro sipas Lorencit apo dhe sipas informacionit që kemi marrë këto ditë fundmi për koston që do të prodhohet nga kënë. Pra, por ka një gjë që në kushte emergjence, imediate, sigurisht nuk mund të ndërtosh dot një impiant të merr më shumë kohë. Sigurisht, një impiant është më i vështirë në projekt. As më tepër kur flasim për skavicën apo etj etj, por në kundër të skavicës apo në këtë rast nuk mund sjellim, nuk mund ndërtojmë një impiant fotovoltaik 100 megawatt për një javë, siç mund vi një anije, por mund ta ndërtojmë në pak muaj. Po me qira, mund ta marrim gatshëm? Jo, nuk funksionon kështu, se është aset që ti duhet ta ndërtosh. Por kjo mund tjetë. Impiantin 100 mega. Por një gjë është e qarë. Ne po flasim për krizën që në tetor. Jemi në prill. Pra kanë kaluar të paktën 5-6 muaj nga kjo gjë. Në 5-6 muaj të garantoj unë që kompani shumë të mëdha ndërtojnë parqe energjetike të kapaciteteve 100 apo 200 megawatt. Ne kemi një potencial të jashtëzakonshëm. Pikërisht ne, kjo është alternativa. Kjo është e ardhme, kjo është trendi botror, global, edhe vendet që janë 100% me energji fosile. Po pse është opcion për ne? Po është paradoks, pra, është paradoks për arsye se ne jemi në vend me ndriçim diellor, edhe më shumë se vende tropikale. Një problem e ka këtu. Këto janë shkenca, jo. Besoj që qeveria, nëse do të ishte kaq e thjeshtë, problemi është po shumë i thjeshtë. Dy alternativa do të zgjidhte më të keqe. Al gazi që do marrësh ti në panel këtu, besoj se kjo është natyra e medias. Në ditët në vazhdim do të kemi një komunikim. Ai ka nuk ka fuqin lobuse dhe fuqitë e tjera paguse, sa që kanë këto industrit e energjisë rinovueshme, energjitë e reja, dhe kjo është, nuk po them në një gjë të re, kjo dihet. Në më thënë, energjia fosile, industria e naftës është me rënjë të thella. Por, çështja interesash po thua. Ajo që po lobi më të fuqishëm se sa fotovoltaikët. Jo vetëm lobim, edhe veprim.
Por, ndërkohë, shumë kompani, edhe Shelli, kemi bërë një emision para ca kohë që do të çpoj për naft në Shqipëri që e kemi kundërshtuar etj etj. I kam bërë një pyetje atij drejtuesit të Shellit këtu në Shqipëri. Ju po investoni në energjinë rinovueshme? Po, than Finland, vendi Indie etj etj, po bëjnë pra edhe ato, po shkojnë, por thon, çat kapim vetë kapim tani, domethënë trendi i kompanive është tranzicion. Edhe ato po shkojnë drejt kësaj gjëje. Problemi është ku shkon më shpejt. Ne po bëjmë të kundërshtën, ne deri tani se keni pas, tani do fillojmë me, ai thot me Lorenci me 2 tece, me 3 tece, është totalisht mbrapsht Lorenci, nuk e di pse është me këtë këndvështrim, por nuk mund të imagjinohet që në kohën e sotme, me ndryshimet klimatike, me detyrimet që ka Shqipëria për të reduktuar emetimet të CO2-shit, Lorenci thot do bëjmë 2 teca, 3 teca bashkë me Alp Gazin, bashkë me ministrin.